Të dashur të leshikus të televizionit të shqiptarve të Amerikës për shëndetje, fillojmë këtu me mund ton informative. Shtetet e bashkuara janë shpresa. As asosacioni, as statuti nuk mund të jenë antikushtetues. Një projekt statut për asosacionin i tani në publik ka shkaktuar një loj shtangije se si duhet i qasen institucionet e Kosovës këti e, projekti nëse i është ofruar zyrtarishë. Qeveria Kosovës ende nuk është prejor, përveç një qëndrimit edhe në shkurta si në përmjet zëdën si të saj duke qëndruar pas deklaratave se duhet të jetë vetëm një asosacion kushtetus dhe asje më shumë. Asosacionit që karakterët themeltarë kanë etnin, bjëndesh me kushtetutën Republikës son dhe vetë karakterin e shtetit ton. Për më tepër, komunitetet jo shumic ka nevoj për integrim jo izolim ka deklaruar qeveria Kosovës në përmjetë zëdansit të saj Ndërsa deputeti i vetëvendosjes, a kia bazi, tha se nuk eksiston as një dokument gjerman dhe se nuk mund të shkelet kushtetuta e vëndit, duke kryuar një pushtet të tret. Nuk do të ketë pushtet të tret në Kosovë, nuk ka zajet njëtë, nuk ka të drejta ekzekutive që derivojnë nga pushteti qëndror apo pushteti lokal, tek asosacionet e organizimet që mund të parakitëshin si një pushteti tret, sepse kjo është ndaluar në Republikën e Kosovës, ka thënë ma bazi. Deri më tani, kjo është përgjigja më zyrtare dhe nga vetë e cila ka kundushtuar formimin asosacionit me kompetenca eksekutive për vitet tëra. Me gjitha të, është të qartë, se trysnia përndimore për formimin e një asosacioni për komunat me shumit sërbe është rritur dhe si pas flersimeve të ndryshme, ajo është rritur sa që përëndimi po vlerësohet se do të asgjithë përfundimisht si që është e brënda vitit të arshëm e disa madje duke vëndata dhe në fund të muet shkurt të vitit që vjen. I dërguaj speciali shtetet bashkura për dialogun Gabriel Escobar në një intervjiz televizive ka teksuar se Kosova mund të kryoj një asosacion me cilën si pas ti do t'i të fituse dhe Kosova dhe komunitetin në veri është një zotim që tashmë ekziston. Mendoj se është një zotim i rëndësishëm dhe që duhet përmbushur. Në mëngjes fola me presidentin për mënyra të ndryshme, se si Kosova mund të krijojë asociacionin që të jetë një situat win-win, sikurse për komunitetin në veri ashtu dhe për vetë Kosovën, ka thënë Escobar të mërkurën. I dërguari amerikan, po ashtu ka theksuar se asociacioni duhet të jetë në përputhje me kushtetutën e Kosovës dhe njëkohësisht nuk duhet të pengojë funksionimin e shtetit. Edhe profesori amerikan Edward Joseph ka reaguar pas takimeve të fundit për dialogun dhe sipas tij, deklarimet e Escobarit janë plotësisht në përputhje me konstatimet e saj të gjithë të konvergjensës, ku përmënë në marja e njojës pavarësis nga pesja e bëhes dhe antarësimi Kosovës në NATO. Por reziku tashmë duket se qëndron të modelet evropiane, me çka mund të këtë lidhe dhe projekt statuti i publikuar. Si dhe qoftë, Eskobar ka dhënë theksin se shtetë dhe bashkuarët dëshirojnë të shojnë duke zbatuar marveshen për asosacionin, njëkosisht duke shprejur besimin se këtë do të bëjë dhe Kriministë Albin Kurti dhe presidentja Vjosa Osmani. Por si shduket, institucionet Kosovës për ju thuet qartë se nëse ju nuk bëni për para me realizimin e një asosacioni kushtetues, për balë do të keni modelet të ndryshme drafte të cilat mund kryojnë probleme më të dhella për shtetin e Kosovës, kushtetuten, rendje, sigurin, finansat, administrimin dhe arsimin. Si që ka vën re profesori Enver Asani, i shkuetar gjukatës kushtetuse, për ek status i propozuar godet direkt karakterin unitar të shtetit gjë që e bënd papranushëm. Në rëndë parë, si tërsi juridikcioni i asociacionit parashihet të mbulojë çdo gjë përveç çështjeve të ushtrisë të Kosovës. Në këtë kuptim, unë do të thosha se asociacioni është Republika Srpska 2, është një regionalizim i Kosovës dhe prishje karakterit të saj si shtet unitar, ka deklaruar ai për media është më së qartë nga dokumenti që një statut që ka rreth 20 faqe tekst, edhe pse vetëm 17 nene, ai më shumë i ngjet një kornizë kushtetuese se sa një statut i një shoqate, as një organ. Dhe as një institucion shtetëror i Kosovës nuk mund të ndryhë në vendimet e tij, përveçse mund të shikohet për pushmëria kushtetuese nëse ndonjë në çështje i referohet asaj gjykate. Në çdo kohë saktuar, Qeveria mund të ushtrojë të drejtën e saj të parashikuar me kushtetut, por ti referuar çështje dy katës kushtetuese në lidhje me kushtetushmërinë e çdo aspekti të punës së institucioneve asociacionit apo bashkësis tuet në nenin 17 në pikën 4. Si pas nenin 2, pika 7, asë një institucion shtetërori Kosovës nuk mund të shpërbëj këte asociacion përveç vet ati nga 2 të 3 e antarve që kryojt nga 10 komunat me shumit sërbe, numërit të cileve mund të rritet me vendim të këti asosacioni. Asosacioni pra bashkësia mund të shpërbët me vendim të asamblesë së vetë me një shumit sëpre 2 të 3 e në antarve si që vendosët nga kryetaret për katës të komunave, duhet në projekt statut me që këtë dokument për kontestohet nëse jeshtë parashtruar institucionet Kosovës, nuk po shqyrtojmë të metat e tjera që janë të papranushme, duke konsideruar si të papranushme për të bërë dokument zërtar. Edhe aso kohë, Federica Mëgërini, si shefe diplomacisë e diplomacisë të PES, me 24 gusht të vitit 2015, që zëtuar me antë një letër se asosacioni nuk do kishtë e kompetenca ekzekutive. Duke i nga këto premisa të mundësisë të darjes, së statusit i ash kontrolit, pra një përpjek e eventuale e shpallis e një statusi autonom, apo të një republikët të dytë si shton të tjerët, me ndohet se statusi duhet të jetë vetëm e të nene, njëri në kohën e kufizuar që asociacioni do të shbëhe dhe ti nështrohet ligjeve evropiane me ujnë e Kosovës në bashkimin evropian, dhe së dyti që deri në atë kohë Asosacioni nuk mund të nxjerr asnjë mendim derisa të ekzistojë për avancimin e statusit dhe nuk mund të aprogojë autoritetet e Kosovës dhe po ashtu i avancimi i statusit. Dër tani, pa qartësinë se si mund të zgjidhet problemi i asosacionit, janë rritur edhe me rritjen e presionit evropian tek të këtë dy palët si tek Serbia ashtu edhe tek Kosova. Megjithatë, koa do të tregoj se si mund të gjendet ajo e mesme, e përpjesme që do të mundsoj arritja në një pache një disë Kosovës dhe Sërbis. Të dashur të leshikua së televizionit të shqiptarve të Amerikës, ne këtu pondajmi për të takuar në emisionet të tjera. Ate mirë.